Dalin lajme në përportale, jo po martesa, jo po kshu, po ashtu. Ti ja. Atëre po e bëj unë fjetin në gjithë se ti s'te lejo e se jeni mikesha. Tari do martohesh apo jo, moj vajzë? Ja. Ja, mosha të erdi, kshu të në faktën. Si ti shuaj portalet, jo. Ja, direkt një jo. Mi besoj se në ëndrat e tua është të vishesh me fustanin e barë. Jemi bërë ai shumë herë nuse me fustan të barë, sa nuk di, unë e kam thënë dhe më parë që... Po, tamam, fix, do të thënë, në momentin që i e zauron disa qefe, fillon e mendon që kështë e kajo me thjeshtë. Po, i të shemet një din sy, duke të parë ka i shumë erë me fustan të barë. Kujdes mos bjerë prej provokimeve. Shiko, nuk ka asë një loj problemi që unë të diskutoj këtë temë, por më pëlqen më shumë të diskutoj kështu në privat.